Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme. Sot në botë rreth 60 deri në 90% e fëmijëve të moshës shkollore dhe afërsisht 100% e të rriturve kanë probleme me shëndetin e gojës. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, rreth 90% e popullsisë së botës do të vuajë të paktën një herë nga një sëmundje gojës gjatë jetës së tyre, duke filluar nga kariesi dhe problemet periodontale që çojnë në prishjen e dhëmbëve dhe kancer të gojës. Konsumi i lartë i sheqerit është faktori kryesor, i cili mund të sjellë prishjen e dhëmbëve dhe diabetin. Rreth 80% e vdekjeve për shkak të diabetit ndodhin në vendet me të ardhurat të mesme dhe të ulta. Por, ja se cilat janë disa nga sëmundjet që vijnë nga goja. Sëmundja e mishrave të dhëmbëve. Shumica e njerëzve nuk kanë njohuri për këtë sëmundje. Mishrat e dhëmbëve nuk duhet të gjakosen kur i lani ose përdorni fillin dentar. Nëse dhëmbët tuaj gjakosen, ka shumë mundësi që ju vuani nga sëmundja e mishrave të dhëmbëve ose të paktën jeni drejt kësaj rruge. Së dyti, rënja e dhëmbëve. Nëse nuk jeni shqetësuar asnjëherë për rrezikun e rënjes së dhëmbëve, duhet të filloni menjëherë për kujdesjen për ta. Të rriturit e moshës 20 deri 64 vjeç kanë mesatarisht 7 dhëmbë të humbur, ndërsa 10% e amerikanëve ndërmjet moshave 50 dhe 64 vjeç nuk kanë asnjë dhëmb të mbetur në gojë. Së treti, era e keqe e gojës, që klinikisht quhet halitosis, mund të prek rreth 65% të popullatës. Era e keqe e gojës ka shkaktar të ndryshme, por kryesor ngelet higjiena e dobët orale. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.